neden me sinto Ramazani plot maşir Me iftare me sifir Muayi cana başko Mirse elden me sinto والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Më të vërtet falenderimi i takon Allahu Dhul Gjelal, atë e falenderojmë, atë e lavdërojmë dhe vetëm atë e adhërojmë. Dërsa salavatet dhe përshëndetit më të grohta, qofshin bi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij të pastër, dhe mbi mbar ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut Dhul Gjelal. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Xhamati i nderuar, tema jonë inshallah e sotit do të jetë të drejtat e njerëzit në shariatin Islam. Të drejtat e njerëzit në shëriatin islam, që do të thëtë në legislacionin islam. Në shëriatin islam, vërrejmë se njëri është krijes e nderuar nga anë Allahu Gjelle Gjelalu. Allahu e nderoj këtë krijes. Allahu e nderoj këtë krijes. Pikë së pare, Allahu Gjelle Gjelalu e nderoj këtë krijes me krijimin e ti, që e përsosin krijim, që e ka krijimin më të bukur se sa krijesa tjera. Ku thot Allahu Gjelle Gjelalu në surët të tin, ajeti 4, Laqad khalaqna l'insana fi ahseni taqwim. Ne e krijuam njeriun në formën më të bukur. Për sosmëria e krijimit të njeriut varet nga pamja e tij, e ka pamjen më të bukur. Gjithashtu Allahu Gjelle Gjelalu që e përsosi këtë njeri me krijimtarin e ti, me krijimin e ti, ja dha mendjen, logikën. Pastaj, dhe të vërejmë edhe në disa ajete tjera që Allahu Gjelle Gjelalu në tregon se njeri është krijes fisnike dhe nderuar, ku nderoj dhe e bëri më këmbës në tokë, khalife. Qka e bëri khalife? Ku thot Allahu Dhul Gjelal në suratul Bakara, wa idh qala rabbuke lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kur Allahu, Zoti yt, u tha engjujve, un do të krijoj në tokë një mëkëmbës, një khalife. Pse khalife? Që ai njeri ta gjallëroj tokën, të jetojnë në këtë tokë, dhe ta kujtoj Allahun Gjelle Gjelaluhu dhe ti përfil urdhat e Allahun Gjelle Gjelaluhu që këto urdhra imbrojnë të drejtat njerëzore. Në një aspekt tjetër, Allahu nderoj këtë njeri kur ja mësoj emrat e gjësendeve, emrat e gjërave. Këtë dhunti Allahun Gjelle Gjelaluhu ja dha kujt? Njeriut. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ Allahu jamësoj Ademit a.s. emrat e gjësendeve, emrat e gjërave, dhe ju drejtu engjive. Asë njeri për engjive nuk i kanë ditë emrat e gjësendeve. Pra Allah, prandaj edhe në këtë mirir, Allahu Gjelle Gjelaluhu ndëroj Ademin a.s. Me një ajet tjetër, Allahu Gjelle Gjelaluhu e ndëroj njeriun i cili thot, wa kërremna bëni Adem, ne e ndëruam njeriun. Pra ndaj në gjemat e ndëruar, të drejtat e njeriun në shëriat e në islam e kanë bazën prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. Të drejtat e njeriun në shëriat e në islam e kanë bazën, esensën nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pse? Allahu Gjelle Gjelaluhu është ai i cili mëse miri e din se shka ka nevoj njeriu apo robi ti. Pra ndaj këto të drejta që Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka dhenë njeriu si njeri, janë valide, valide, që nuk kanë afas kadimi.
janë të përshtatshme me kërkesat e njeriut. Të përshtatshme me kërkesat e njeriut. Dhe janë valide deri në ditën e gjykimit. Deri në ditën e gjykimit. Prandaj, Allahu dështi që këto të drejta të ruhen, të mos nënçmohen, dhe vendosi disa dispozita apo masa dëshkuese që të ruhen këto të drejtat e njeriut. Të drejtat e njeriut në shëriatin islam apo në fejën islam e janë të shumëta. Ne do t'i cekim disa prej tyre. Do t'i cekim disa prej tyre. E para, gjëmatin dëruar, shenjtëria e jetës e njeriut. Jeta e njeriut është e shejt. Është një dhurat që i ka dhënë Allahu Gjelle Gjelal hukujt njeriut. Dhe vetëm ai mund të merë këtë dhurat. Askush nuk mund të merë shpirtin apo njetën e njeriut. Prandaj, për këtë Allahu Gjelle Gjelal hu e krahësoj, se ai njeri i cili e mbyet një njeri të pafajshëm, është sikur se të mbyt, apo të mbyt të gjitha njerëzit. A i cili e mbyt një njeri të pafajshëm, është sikur se të mbyt të gjithë njerëzit. Kësot Allahu Gjelle Gjelal hu në suratul Maide, ajeti 32, Men katele nefsen bi gajri nefsin au fesadin fil ardi fe ke enne men katele nese gjemi'a. Ai i cili e mbyt një njeri të pafajshëm, që se ka mbyt do një njeri, apo nuk ka bërë përqarje në tokë, është sikur se të mbyt të gjithë njerëzit. Është sikur se të mbyt të gjithë njerëzit. Për këtë arsye Allahu Gjelle Gjelaluhu, si mas dëshkuse, për me rujt këtë të drejt që e ka njeriu, të drejtën e jetesis, e ka bërë kisasin, dëshkimin. Ai njeri që e mbyt njeriun, vritet dhe mbytet, që me rujt qka këtë të drejt që e ka njeriu. Për këtë thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون صوت الله سورة البقرة آية 179 For you në kisas në ekzekutim ka jet për ata të cilët kanë zemër dhe logik. Për çfarë arsye Allahu Azza wa Jalla e bëri këtë ekzekutim, këtë dëshkim? La'allakum tattakun, që ju të bëheni të devotshëm. Jamati nderuar, një prej të drejtave njerëzore që duhet ta ketë njeriu është liria njerëzore. Duhet ta ketë lirinë e tij. Që do thotë jamati nderuar, njeriu nuk duhet të jetë robi dikujt tjetër përveç Allahu Gjelle Gjelal. Robi duhet të jetë robi Allahu Gjelle Gjelaluhu. Në këtë mënyrë, ruhet fisnikëria e njeriut. Kerametul insan. Në qovë se njeriu bëhet robi i robërve, apo robi i njerëzve, atëherë do të nënçmohet, do të zhvlerësohet. Mi për deshte Allahu Gjelle Gjelalu në të nderoj këtë njeri dhe të bëj robër të jetë robi Allahu Gjelle Gjelalu ku thët Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allahu ju ka nxerrë nga barku i nënave tuaja. Allahu ju ka nxerrë nga barku i nënave tuaja. E ju nuk dinit asgjë, asgjë se ka ditë njeriu kur ka qenë në barku në nënës. Pastaj që thotë Allahu Gjelle Gjelalu, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Pastaj aj u dha të dëgjuarit, të dëgjuarit, të pamurit dhe zemrat që të jeni falenderus
daj kujt? Daj Allahu Gjelle Gjelalu. Pra ndaj, njeri jo duhet ta ketë atë lirin njerëzore. Qka është liria në konceptin e shëriatit? Se si trajtohet, se si kuptohet? Liria në konceptin e shëriatit është ajo liri që nuk i shkel ligjet e Allahu Gjelle Gjelalu. Nuk i shkel kufit e Allahut. Apo nuk e kërcënon të drejtën e dikuj tjetër. Nuk e kërcënon të drejtën e dikuj tjetër. Nuk do thot njëriu të jeti lirë të veproj qka të doj nga dëshira e ti, të plaçkit, ose ta mashtrit dikën. Jo, jo. Njëriu është i lirë në ato që Allahu, në ato kufi që Allahu Gjelle Gjelaluhu ja ka caktua ti. Pra ndaj e drejta tjetër, njëriu duhet ta ketë lirin e shprejhjes. Duhet ta ketë lirin e shprejhjes. Mirë po, liria e ti e shprejhjes kufizohet nëse ajo liri nuk ka, nuk përban në të fjalë të kota, fjalë të frishta, sharje, përgojime. Prandaj, edhe sahabët që kanë qenë në kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e kanë pas lirin e shprejhjes, kanë bërë pytje, i kanë pytë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, i kanë diskutu qeshtet e fejes. Njeriu duhet ta ketë lirin e shkollimit dhe arsimimit. Çdo njeri ka të drejtë të shkollohet, të arsimohet. Qoftë jetë mashkull ose femër. Qoftë jetë mashkull ose femër. Në çështë e shikojmë ajetin e parë që ka zbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që na motivon të gjithëve që të mirëmi me dije, ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Lezo. Studio me emrin e Zotin tënd i cili të krijoi. Në një aspekt tjetër, kërkoje dijen prej djepit deri në varr. Prej djepit deri në varr. Prandaj njeriu duhet ta ketë lirin e arsimimit dhe shkollimit. Një prej të drejtave që duhet ta ketë njeriu, xhamatin nderuar, duhet ta ketë sigurinë e lirisë personale. Sigurinë e lirisë personale. Çka do thotë kjo? Në Islam nuk lejohet të arrestohet një njeri në bazë të dyshimit. Dyshohet ky filani. Jo. Pa pas argumente të prera që dëshmojnë për krimin e këtij personi, nuk duhet të arrestohet. Për fat të keqë, sa prej njerëzve në këtë botë arrestohen për shkak dyshimit. Pastaj dalin mbas 30 vite, dalin të pafajshëm nga burgu. Për këtë thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, inna dhanna la yughni min al-haqq shay'a. Vërtet, dyshimi, supozimi nuk sjell dobi të vërtetës. Nuk mirret për bazë. Një prej të drejtave që duhet ta gëzoj besimtari apo robi, njeriu, është mbrojtja e ndjenjave dhe lirisë fetare. Çdo njeri është i lirë në fejen e ti, në bindet e tia. Nuk ka dhun në shëriatin Islam, në fejen e Allahu Gjelle Gjelale. Nuk duhet t'i bindim njerëzit me zorë, me dhun. T'ja imponim atyre bindet tona, qofte jenë fetare, apo qëfar do bindet tjetër. Për këtë thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, la ikraha fi din, nuk ka dhun fejen e Allahu Gjelle Gjelale. Qka? Nuk ka dhun në fejën e Allahu Gjelle Gjelalu. Një prej të drejtave që duhet të gëzoj njëriu është barazia para ligjit. Të gjithë njerëzit janë të barabart para ligjit. Të gjithë njerëzit janë të barabart çka? Para ligjit. Nuk do të thotë që një njeri që ka pozitë të lartë dhe vjen prej një familje fisnike të mos aplikohet ligjin kundër ati, jo. Ose një njëri që është i varfër, që nuk ka pozit të lartë, të aplikohet ligjin kundër ati? Jo. Të gjithë jemi ne të barabartë para ligjit. E kemi rastin që të regohet se një grua prej një familjes fisnike dhe të ndershme, kishte vjedhur, ka vjedhur.
dhe familja e saj vin tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kërkojnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të bëj lëshime. Të bëj lëshime që mos ta aplikoj ligjin kundër vjedhjes. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos më jap prej dorën. I drejtohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atij. Dije se nuk e pranon një gjë të tillë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sot popu që ishin para jush janë shkatru. A e dini pse? Kër një njëri i pasur vilte diçka nuk i prehe i dora e ti. Dersa kër një njëri i varfër vilte diçka i prehe i dora e ti. Për këtë arsye Allahu Gjelle Gjelalehu i shkatruja ata. Dhe çka sot për nga mbiri sallallahu alaihi wasallam thot: Walladhi nefsi biedi, لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. باشا أتى ندورن اتسيلت اشبيرتهم نسى ابيا فايزة محمد صلى الله عليه وسلم كيش تفيلو وندو تيا كيش برير دورن اساي چكا بيا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چا دو ثوت تجيث يمي تبارابارت پارا ليجت اتى تجمات اندروار është e drejta e pjesëmarrjes në çështje shtetërore. Të gjithë njerëzit kanë të drejtë të marrin pjesë në zgjedhjet shtetërore. Argument për këtë e kemi fjalën Allahu Xhalla Xhelaluhu, i cili thot: edhe ata që i përgjigjen Zotit të tyre, edhe ata që i përgjigjen Zotit të tyre dhe kryejnë faljen, që do thot namazin, që kur sëntohen për punët e veta, a jetë është në surët të Shura, 38. Shura, konsultimi, apo asambleja legislative, s'ka kur far kuptimi tjetër vetëse, kreu ekzekutiv i pushtetit, dërsa antarët e saj duhen të jenë të zgjedhur me zgjedhjet e lira e të provuara të popullit. Çka do thotë kjo? Çdo njeri ka të drejtë të merë pjesë në zgjedhje, dhe të bëhet kryetar shteti, apo të bëhet kryeministër. Në prej të drejtave xhamatit nderuar që duhet ta ketë njeriu, shenjtëria dhe siguria e jetës private. Secili duhet ta ketë privatësinë e tij. Nuk duhet të shkilet privatësia njerëzore. Për këtë kemi shumë ajete kuranore ku Allahu Xhalla Xhelaluhu e ndalon spionimin. Çka e ndalon në spionimin? Kur thot Allahu, mos i spiono të tjerët. Mos i spiono të tjerët. Për çfarë arsye? Që të ruhet shenjtëria dhe siguria e jetës private. Me një ajet tjetër thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, mos hyn në asnjë shtëpi pa qenë i sigurt në lejen e Zotit të shtëpisë. Nuk lejohet të futemi në një shtëpi përderisa marrim izin lejen nga pronari i shtëpisë. Për çfarë arsye? Që të ruhet shenjtëria dhe siguria e jetës private. Në prej të drejtave që duhet ta gëzoj besimtari xhamatin nderuar, duhet ta ketë atë barazin njerëzore, el musawa që quhen në gjuhën arabe. Ne jemi krijesat e Allahu Xhalla Xhelalu. Të gjithë jemi bita Ademit alayhis salam. Nuk duhet të ekzistojë diskriminim njerëzor për shkak njeriu që i takon të këtij kombi apo e ka këtë ngjyrë apo e flet këtë gjuhë. Të gjithë jemi të barabartë. Të gjithë jemi njerëz. Mirë po atë ajo që e bën njeriu të dallohet në mesin e njerëzve është nështrimi i tij, përkushtimi i tij dhe dëvërshtmëria e tij ndaj Allahu Xhalla Xhelalu. Çka? Nështrimi i tij, përkushtimi i tij dhe devotshmëria e tij ndaj Allahu Xhalla Xhelalu. Për këtë thot Allahu Xhalla Xhelaluhu: Inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Më i miri prej jush, më i dalluari prej jush është ai njeri i cili është më i devotshëm. Çka do thot më i devotshëm? Ai i cili i ka punë më së mirti me Allahun Xhalla Xhelalu.
Pra këto ishin disa nga të drejtat njerëzore që ngjinden në shëriatin islam, edhe pse ka më shumë, mirë për nuk na premton koha të flasim të gjitha të drejtat njerëzore që ngjinden në shëriatin islam, mirë për i kemi marë ato që janë më kryesore. Pra ndaj, nëse gjëmatin ndëruar, nëse njeriu mendon dhe shikon në shëriatin islam dhe analizon, do të vërën se burimin e ka prej Allahu Gjelle Gjelalu. Burimin e ka prej Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe ka me vrejt që shëriati islam është i përshtatëshëm me nevojat njërzore. Është i përshtatëshëm me nevojat njërzore. Pra ndaj, kër e shikon këtë njëriu, atëherë do të bindet, do të aketë blindin e plot se feja islame është feja e në të shmëris. Feja islame është feja e në të shmëris. Kjo që e bën këtë fejë që të jetë feja e në të shmëris, feja e fitretit, e kemi fjallën Allahun Gjelle Gjelaluhu, ku do të mbarëm me këtë ajet kuranor që gjindë në surë të rumë, ku thotë Allahun Gjelle Gjelaluhu. Fa akim wa gjëheke në dini hanifa. Drejtohu, përqëndrohu në fejën e Allahun, në fejën e pastër. Në fejën e pastër. Fitrat Allahi leti fataran nëse alejha. Feja e në të shmëris, fidestare. Ku Allahu Gjelle Gjelalu i kryoj njëzën në këtë fitrejt, në këtë në të shmëri. La të bdejle li khalqilla. Nuk ka ndryshim në kryim të arin e Allahut. Nuk ka ndryshim në krijimtarin e Allahun. Dhani këtë dinu l'kajim. Kjo është fe e vërtet, fe e drejt. Walakin në ektharën nësi le i alamun. Mirë për shumica e njerëzve nuk e din. Shumica e njerëzve nuk e din. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu të na i falë gjunahet tona në këtë muaj, në muaj në shetë. Të na i pranoj lutjet tona të në bëjë për atyre që lirohën nga zjarë i zënemit, wa akulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, ja fauzën mustaghfirin, istaghfirullahi. Sëmë të falet të rabia, e nështohet dashuria, musliman dhe ju qeshtyra, së bukë të zemrë nga mëshira.